Ti e besoj e je në dijenin të ikjes farmacistëve. Patjetër, dhe para pak kohësh e kam trajtuar si temë me zonjën Toma dhe më ka dhënë disa shifra që në fakt janë alarmante, mendoj unë, për numrin e farmacistëve që aktualisht janë, të profesionistëve të farmacistë që janë dhe ata që po largohen. Për mua janë shifra alarmante dhe ti tek lagja jote ke farmaci? Jo, duhet të dalë në rrugë kryesore që ta gjej një farmaci, do me thënë. Duhet të dalë më në rrugë kryesore, por që në momentin që del në rrugën kryesore, sepse unë këtu afër banoj, ku është edhe urdhri farmaciste, në momentin që del në rrugën kryesore, ka një bombardim me farmaci. Pra në çdo njërë pas tjetër. Mund të them pra, që nuk janë, nuk është se janë në shërbim komuniteti, po janë në shërbim letemi të rrugës kryesore.